Asgjë nuk mund të të bezdis kur ishion ditët në pache, si që të re zemra, sepse paketa gigastike kushton njësoj, por të dhuron më shumë. Tash më të gjitha paketat super të dhurojnë 50% më shumë internet. Dhe jo vetëm, me çdo aktivizim të paketave super, nga profili im, përfiton 4 GB dhurat. Alb Telecom, me ju, të parët.